رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. ليته في كل حين حافظين ذاكرين قانتين خاشعين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين مسلمين مؤمنين للإله عابدين. شهرنا صوم وعتق وقنوت. دم يا دم ذات موايبة تشكل تشان سيد يا ذين تشان تيك زان شطام وستيما هاي مبارك رمضان ميرسل يا نور رمضان قزيم فر مسلما ميرسل يا نثار قوتن بار زوتيت كامال رون قرآن جني بيت برس مهار هاي مبارك رمضان ميرسل يا نور رمضان قزيم فر مسلمان نعم شمسا زيمي ما شتروهت صفرا فريفتار موازيني ثلاثة زار هاي مبارك رمضان ميرسل يا نور رمضان قزيم فر مسلمان اگین یه ناچو مبلر ارسانی میمو ایدیر شمر زیت امه پیگلوهر لطت ریدین تاش لرگوهش نایه پیت آزاتی ما لیزر ده موتر پیکسواری یو پرشندسیم dhe ju falemendrojmë për interesimin dhe për këtë numër kaq të madh. Më kënaqet shpirti dhe zemra. Deshta që fillimisht që kërkojmë falje për vonesën, duke pritur misafir tan të cilat do ta begatojnë edhe më shumë këtë manifestim qendror fetar. Atëherë edhe njëherë ju kërkojmë falje për atë që nuk mundemi të krijojmë hapësirë më të madhe, që të jeni më të lirshëm duke na dëgjuar, por inshallah Zoti do t'ju jap durimin dhe du të shpërblej me gjennet për kujdesin që du të keni gjatë kësaj tribune. Vlezër e motra, me lejoni që fillimisht që përshëndes me përshëndetjen më të bukur në bot, me përshëndetjen islame, Esselamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pacha dhe mëshira Allahut qofë në biju. Vlezër e motra, muaj i bekuar i Ramazanit dal nga dal po kalon. Na kanë ngelur edhe shumë pak për të shfrytzuar. Ki muaj i bekuar për pos bekimit të vetë që ka edhe një natë të veçantë, e cila e ka bekimin e vetë. E kjo është nata e kadrit. Kjo është nata në të cilën duhet ne së bashku të shfrytzojmë, me qëllim që t'i gëzojmë të mirat dhe bekimet e që i ngërthen në vetë kjo natë. Ai që sillet me ignorim këtë natë, ai që neglizhon këtë natë, padyshim se është një njeri shumë shkurtpamës dhe i pafat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kush privohet nga të mirat e kësaj nate, është i privuari."
Andaj vëllezër e motra, duhet përpjekur dhe vepruar, duhet nxitur dhe luftuar për ta shfrytzuar në formë më të mirë këtë natë në të cilën gjendemi sonte. Prej bereqeteve me të cilat dallohet kjo natë është ajo se në këtë natë vlemja e kësaj nate është sa njëmi muaj, dhe me thënë më e vleshme se 83 vjet e 4 muaj, dhe ajo që e veçon këtë natë nga natë të tjera të vitit dhe gjithashtu nga netët e Ramazanit është pikërisht ajo se në këtë natë ka zbritur Kurani familjar. Pikërisht për nderë të kësaj nate kemi përgatitur këtë manifestim fetar për të treguar peshën dhe vlerën e saj. Manifestimin e sontëm, si që thamë në fillim, do të na e pasurojnë edhe tre mysafirët tanë nga Kosova. Edhe atë, Hoxh Zeki Efendi Qerkezi nga Vushtria, Hoxh Enis Efendi Rama nga Mitrovica, si dhe Ferki Shala, një ish antar dhe udhëheqës i grupit muzikor që besoj të gjithë e dini, quhet TNT. Por ai nuk do të na rrafen për albumet e tij, po do të na rrafen për atë se si ka ardhur që ai të udhëzohet dhe si tani jeton. Atëherë kuptohet, përmendëm dhe këtu mos harruar edhe di hoxhallarët ton nga Shkupi, Hoxh Ferit Selimi dhe Hoxh Bekir Halimi. Në fillim përmendëm se kjo natë është natë në të cilën ka zbritur libri i shejt Kurani familjart. Në vazhdim do të dëgjojmë këndim të Kuranit nga Hafiz Ismail Aslani. Zoti u adhash durimin dhe njëherë ju falemenderojmë për këtë numër kaq të madh. Dash Zoti që viteve tjera të jemi edhe dy fish ose tre fish, se vetëm në përmjet kësaj mënire ne tregojmë se si duhet muslimani kuptohet datat e rëndësishme dhe netët e mëdhaja ti paraqes para publikut dhe opinionit më të gjerë. Atëherë ftojmë Hafiz Ismail Aslani që me zërin e tij të mrekullueshëm da këndoj nga Kurani familjar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات
وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Gjithë e dim nga jo që kemi dëgjuar se këndimi Kuranit zbut zemrën dhe shpirtin. Andaj Zoti e shpërbleft me të mirat e kësaj bote dhe me të mirat e botës tjetër. Atëherë, me qenë se jemi në këtë natë të madhe, në këtë natë kuptohet këtë duar bërë lutje. Atëherë së bashku me ju që jeni këtu sonte, do të bëjmë disa lutje dhash që Zoti na i pranon. O Zot, më fal mua, prindërit e mi, çdo besimtar që hin në shtëpinë time dhe çdo besimtar dhe besimtare. O Zot, më bën falës të namazit dhe prej pasardhësve të mi bën të tillë. Dhe o Zot, pranoje lutjen. Zoti in, më fal mua, prindërit e mi dhe të gjithë besimtarët ditën e llogarisë. Atëherë, para se të fillojmë me pjesën tjetër ligjëruese, pjesën këshilluese për hir të kësaj nate, do të kisha ftuar këtu në skenë Adem Ramadanin dhe Beitullah Selmanin që gjithashtu me zërin e tyre të mrekullueshëm të vazhdojnë të na zbutin shpirtin dhe zemrat, kuptohet, me ilahien emrat e Allahut. Ftoj në skenë. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافي المعز المنذل السميع البصير الحاكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المكيت
حسيب الجليل الكريم الركيب المجيب الواسع الحاكم ودود المجيد البائث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الوالي الحميد المحسن المهدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المبسط الجامي الغني المغني الماني ضار النافع النور الهادي بديع الباكي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير Atëherë, ne të gjithë sonte jemi këtu për hir të natës së madhe, nata e kadrit. Por sigurisht jemi edhe për një qëllim tjetër, të dim diçka më tepër për këtë natë. Atëherë, ftoj këtu në foltore Hoxh Perit Selimi, i cili sigurisht do të na thotë diçka më tepër rreth kësaj nate. الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين فالنذريمي تكون الله ذو الجلال إتلي نيكاذان كتنات ماذا Salavatet dhe selamet qofshin bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, i cili diti mas mirëthi me ba ibadet në këtë natë të madhe. Pashtu salavatet dhe selamet qofshin bi shokët e tina, familjen e tina, dhe mbi gjitha ta të cilët e pasojnë këtë din të këtërtin ditën e gjikimit. Në këtë natë të madhe, kur zbresin me laqet, e me ta zbrete dhe Gjibrili aleyhi selam, E njëherë kur erë Gjibrili alayhi salam te Muhammedi sallallahu alayhi wasallam dhe i tha O Muhammed apo më tregon se kush në mesin e juaj janë burrat më të mirë E i tha Muhammedi sallallahu alayhi wasallam në mesin ton burrat më të mirë janë ata të cilët prezentuan në betejën e Bedrit. E ju kthi Gjibrili alayhi salam dhe tha: "Vallahi edhe në mesin e melekëve, melaqet më të mira janë ata të cilat prezentuan në luftën e Bedrit." Bedri ishte fitore e këtij umeti të madh. Bedri ishte fitore e fjalës la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Njari prej atyreve i cile ishte prezent në luftën e Bedrit, i cili e ka emrin Usame, Ubade ibn Samitin radiallahu anhu, i cili ishte prezent në luftën e Bedrit dhe ishte në Lejletul Aqabe në një natë kur i dhan bes Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, transmeton një hadith të madh Nga Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam
Thot ishim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e për rreth tina plot prej shokve të tina, e tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ma jepni besën se nuk do t'i përshkruani shok Allahut. Ma jepni besën se nuk do të vjedhni. Ma jepni besën se nuk do të bani rival. Ma jepni besën se nuk do të bëni amoralitet. Ma jepni besën se nuk do t'i mytni fëmijët e juaj. Ma jepni besën se nuk do të shpifni atë që ka gjindet për para durve të juaja edhe për para kanve të juaja. Ma jepni besën se nuk do t'ja ktheni fjalën atinëve të cilët ju udhëheqin juve. Pastaj thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith të madh, të cilën e transmeton kishok i madh i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah. Ata të cilët i majnë këto premtime, shpërblimin e kanë për para Allahut, atina i kosh mi falë. Por ban puna vakika dhe njëherë që muslimani ban gabime, e ato gabime të cilat i ban, thot Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, wa men esabe min dhalike shejun fa ukibe fi dunja fa hua kefaratun leh. E kush ban do një gabim prej këtyre gjërave të cilat i kërkojke Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem prej shokve të tina, e dënohet në dunja. Kjo pra është kefareti i tina, është shpagimi i qatina borgjit të cilin e ka bo. Pastaj thotë Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, wa men esabe min dhalike shejen thumme satarahu Allah. Po kush bëndë një gabim prej këtinve gabimeve të cilat i përmendi Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem në prezenc të shokve të ti, e pastaj donë që Allahu atina i kosh mi fal, me am shef ato gabime, fëhua ila Allah, kjo qështje mbetet të Zoti, insha e afa anhu, wa insha e akabe, nëse donë Zoti e fal, e nëse donë Zoti e dënon. Vazhdon hadithin Ubade ibn Samitin radiallahu anhu duke than, fa baja'na ala dhalik, dhe ja dham besën Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem për këto çështje të cilat i kërkoj prej neve. Në këtë natë të madhe unë prej këti shkupit po kërkoj që edhe nam ja dham besën Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, sikur çka e kanë dhënë besën shokët e tina, ata çka japin besë Allahut, se nuk do të përshkruajnë rival Allahut atina i kosh mi fal, ata të cilët japin besën Allahut se nuk do të vjedhin, ata të cilët japin besën Allahut se nuk do të bëjnë amoralitet, ata të cilët japin besën Allahut se nuk do t'i vrasin fëmijët e vet, ata të cilët japin besën Allahut se nuk do të shpifin ajo që ka gjindet për para durve të tinve, ata të cilët i përkrahin udhëhecat e tinve, leta din se shpërblimin do ta kenë për para Allahut atina i kosh mi fal. Për ata të cilët gabojnë, për ata syja Allahu e ka dhanë këtë natë të madhe, e cila natë, si që u përmendë më përpara, e ka vleftën sa 1000 muaj, natë në të cilën zbresin melaqet për me i pa zemrat e tona. A i cili drejtohet e Allahu Azza wa Jall me tëvbe, Allahu ja qel derën e tëvbës edhe ja fal gabimet. A i cili drejtohet e Allahu i tina dhe kërkon falje për ato gjërat të cilat i ka bëhet nuk e kanë pahe njerëzit, Allahu ja fal. Për këtë qështje o vlezër, kërkojna prej Allahut Azza wa Jall për gabimet të cilat i kina bon, Allahu me naj fal në këtë natë të madhe, edhe me dalë prej këti Ramazanit fitimtar, bashkë qashtu sukur qka ka përmen pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem në hadithin e tina,
من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أي إتلي أجنون موين رمضانت إباستاي فال نمازن ترافيس يفالن قبيمت تتلات إكابا تكتير تياتهر. Këto ishin porosit e Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. E tash, po kthehem të gjemati i këti shkupit të madh, nëse ki kalabalëk dëshmon diçka, dëshmon se ne Allahu në besojna dhe nuk i përshkrujna shok, nëse ki kalabalëk dëshmon diçka, dëshmon se babalar të tanë kanë ditë me na eduku për me i ban sejde Allahut ati në i kosh mi falë. Nëse ki kalabalëk dëshmon diçka, dëshmon se prej këti shkupit buron drita imanit, e cila drit e ka plon këtë Balkan, duke fillu prej vlezërve të tanë në Kosovë, e pastaj vlezërve të tanë në Shqipëri, e pastaj vlezërve të tanë në Maltëzi, edhe kudo që janë ata në dunjo. Që përmendi vetëm se një shembul për vlezërit e tanë, musliman, kishin qenë dy punëtor, të cilit viteve 60 kishin shku me lypën i darën e vete në Sarajevë. Edhe pse kishin shku në Sarajevë dhe kur kusht nuk i shifte në atë gurbet atje, në ort e herta të mëngjesit, kishin shku e me falen namazin e sabahut dhe ishin ullë në shadravan për me mor abdes, ndërsa koha eftoft, ndërsa një dietar i madh i botës islame në atë kohë, po i shef këta njerëz duke mor abdes në atë tëftoft, edhe nuk u mujti më uduru në zyrën e vetë edhe dul për jashtë edhe po i pyt. Tha prej nga jeni, ju përgjegjen këta, këti dietarit madh i cili e ka pas emrin Husein Gjozo. I than, jemi prej Shkupit, e ju kishte thonë një fjalë, damje Skopski Gjemat, i Sarevska Ulema. O vlezër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ittaqi firaset al mu'min fa innahu yara bi nurillah. Keni kujdes prej larg pamësisë së dietarit, se ai shiqon me dritën e Allahut azza wa jall. Ki dietar në vitet e 60-ta, do thot para 40 apo 50 viteve, e ka pa këtë dritë, se në këtë shkup ka njerëz të cilët i frigën Allahut azza wa jall, të cilët e madhnojnë Allahun azza wa jall, të cilët qojnë salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, të cilët i qojnë obligime të cilat Allahu ja vkalon. Përderisa jemi kështu, ta dini se hajri i madh është në mesin ton, por çatherë kur t'ja kthejna shpinën Allahut, Allahu na i kthen shpinën neve. Elus Allahun azza wa jall me na bon prej atyreve çka kina me dit me i eduku brezat e tanë, edhe bas neve me lan njerëz të cilët dëshmojnë se nuk ka zot tjetër dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i tij. Wallahi, në prezencën e juaj njeriu nuk fryhet duke tregu fjalët e Allahut, edhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe fjalët e ulemave të mëdhaj të botës islame, por duke pas parasysh se në mesin ton kemi edhe vëllezër të tjerë të cilët dojnë me fol kapak. Atëherë pra, për në fund ju tham, Esselamu Aleikum wa Rahmetullahi wa Barakatuh. Zotë jeshë përbleft, hoxën, ne dhe të vazhdojmë me qenë së është nata e lutjeve, dhe të vazhdojmë edhe me disa lutje. Zotë ynë, na jepë në këtë botë të mira, edhe në ahiret, na jep të mira dhe na mbrojnë nga dënimi i zjarrit. Zoti in, mos na dënon nëse harrojmë ose gabojmë. Zoti in, mos na ngarko me barë të rënd, siç i ngarkove ata që ishin para nesh. Zoti in, mos na ngarko me atë për të cilin ne nuk kemi fuqi. Na i shlyje mëkatet, na fal dhe na mëshiro. Ti je mbrojtësi in, na ndihmo kundër popullit jo besimtar. Me qenë se në këtë formë do thotë do të rrjedh i tër programi, do thotë lutje, ilahije, dhe tani radhën e ka
ilahia e radhës, dhe thot një ilahi kënduar nga Fidush Aliu dhe Adem Ramadani, që titullohet Ezani i Bilalit. Iftoj në skenë. O Resul, të kujtojmë me mal, ty që të patëm imam, prej kur nga kjo bot ke dal, Bilali thërret e zan. Prej kur nga kjo bot ke dal, Bilali thërret e zan. Kur ngritem të ja bezonin, malën gjimi më ka plon. E gjithë kjo bot pare sunin, vetëm shpirtin ma gushton. E gjithë kjo bot pare sunin, vetëm shpirtin ma gushton. Ya رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا نبي الله vjen Omeri me Ubejdin elusin me lot në sy O Bilal thire e zanin, le të gëzohet aj nebi. O Bilal thire e zanin, le të gëzohet aj nebi. Qlirimi kudësi shërifi të zhdurat e zotit tonë, Toke Isras dhe Mirajid son Islamin e pranon Toke Isras dhe Mirajid son Islamin e pranon Ya Resul Allah Ya Habib Allah Ya Lëshon zërin e ti në madhën gjim Qdo ashabë tani loton Nga kujtimet që ju vin Qdo ashabë tani loton Nga kujtimet që ju vin O maj dashuri mu e zin, dhasht Allahun në kjo fer. Ta thëras është i e zanin, kur që gëshët të i gambe. Ta thëras është i e zanin, kur që gëshët të i gambe. Ya رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا نبي الله اتهر Shpirti muslimanit vetëm në këtë mënyrë kënaqet, sepse vetëm kjo është kënaqësia e kësaj jete. Kjo është qëllimi për të cilën duhet të jetuar. Unë çdo herë kur jam në vështirësi, e kënaqi shpirtin tim duke bërtitur 3 herë: Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Atëherë, meqense
Për këtë natë duhet ditur diçka më shumë. Sigurisht që në fillim i prezentua misafirët të cilët kanë ardhur enkas nga Kosova, që për mua tani më shtet, kuptohet? Do ta ftoj këtu në skenë Hoç Efendi Zeki Çerkezi, që na vjen nga Kosova enkas për këtë natë. الحمد لله رب العالمين وحده لا شريك له في العبادة ولا شريك له في الخلق ولا في اسماء الحسنى وصفته العليا نصلي نسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الذي بلغ رسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده أتى اليقين ولا أهله وصحبه أجمعين ولا تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد E falemderoj Allahun fuqiplot që më ka bërë prej besimtarve. E falemderoj Allahun fuqiplot që më ka bërë musliman besimtar prej umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, vulës së pejgamberis, njeriu më të dashur. Gjithashtu së bashku të gjithë duhet të falenderojmë Allahun për shumë nimete, për shumë dhunti me të cilat na i ka dhënë Allahu. Dhuntia e parë se është se Allahu na ka kriju si njerëz, sepse Allahu ka mujt me na kriju edhe diçka tjetër krijesa tjera. E kjo meriton lavdrat edhe falendrim shumë për Allahun. Pastaj e falenderojmë Allahun fuqiplot i cili prej mesit të njerëzve na ka zgjedhë si besimtar. Sepse ka mujtë Allah me na zjedh me qenë zjarputist, ose budist, ose krishter, ose qifut, por Allah na ka desh neve dhe na ka zgjedh për ne fe islamin. Pastaj e falemderoj Allah në fuqiplot, i cili, edhe pse jem besimtar, na ka zgjedh me qenë besimtar prej umetit të pejgamberit të fundit, ma dashurit e Allahut, njeriut ma sinqert, njeriut ma fisnik, njeriut ma besnik, trimit më të madh në historinë e njerëzimit, njeriu më të dashur të Allahut, Muhamedi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jemi në fund të Ramazanit. Na kanë ngel vetëm disa ditë të këtij muaji të bekuar, të lavdruar, muaj të magfiretit. Pra vëllezër, të shfrytëzojmë edhe këto disa ditë edhe disa net, që më tepër të afrohemi Allahut, që të bëjmë teube dhe istighfar, që të lutemi Allahut në këto net për veten tonë, për familjen tonë edhe për të gjithë besimtarët në rruzullin tokësor. Fillimisht duhet të dim vëllezër se ne jemi njerëz, njerëz të dobët, njerëz me mangësi, njerëz me të meta. Mirë po duhet të dim edhe anën tjetër se Allahu e ka mëshirën të pakufishëm. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith të vërtetë: Kullu ibn Adem khata'un wa khayru al-khata'in at-tawwabun. Çdo i biri i Ademit e ka për qëllim çdo njeri është gabimtar, por gabimtari më i mirë është ai i cili pendohet. Pra un kam zgjedh që në këto disa minuta me juve, me xhamatin e Shkupit, ti kaloj duke u e këshillu vetveten fillimisht e pastaj edhe ju me këshilla dhe me porosi të ajeteve të Allahut Azza wa Jall dhe të haditheve të Muhammedit alayhi salatu wasalam, të cilat kanë bajnë me pendimin, me teuben. Ne duhet të dim, ose e kundërta, shumica njerëzve nuk i din dobit, beneficionet, fitimet, të cilat janë kolosale të teubes. Ne vetëm do t'i cekim disa prej këtyre dobive, disa prej këtyre fitimeve cilat do t'i arin ai i cili pendohet me zemër të pastër tek Allahu subhanu e tala. Këshilla e parë ose porësia e parë, gjithsesi dobia, fitimi i parë është se me pendim respektohet urdhri Allahu subhanu e tala, i cili urdhëron që të pendohemi. Allahu thot në Kur'an: Ja e ju e ledhine amenu, tubu ila Allah i teubeten nasuha,
o ju cilët keni besuar, o ju musliman, pëndohuni tek Allahu me një pendim të sinqert, të vërtet dhe të ciltër. Dobia e dytë prej pendimit është se bëhet shkak përfitore, lumturi dhe përshpëtim. Allahu thot në Kur'an, Wa tubu ila Allahi jami'an, ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Dhe pendohuni gjithë ju, o ju besimtar tek Allahu, që të jeni të shpëtuar. Zemra nuk shërohet, nuk knaqet, zemra nuk gëzohet, zemra nuk qetësohet ndryshe vetëm se duke e adhuruar, duke i bërë ibadet Allah subhanu wa ta'ala dhe duke u penduar. Dobia e tretë, fitimi i tretë është bëhet shkak pendimi për ta fituar knaqësinë Allahut azza wa jall. Allah thot në Kur'an, Inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Me të vërtet Allahu, pra nuk lën kjo parafjala inne nuk lën kurfar dyshimi. Me të vërtet, pa kurfar dyshimi, Allah i don ata cilë pendohen edhe i don ata cilë pastrohen. Ndërsa Buhariu dhe Muslimi në sahihat e tyre transmetojnë se Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Lillahi ashaddu farhan bi tawbati 'abdihi hina yatubu ilayhi. Min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardin falatin. Me fjalë tjera, Muhammed s.a.s. ka qenë pejgamber i cili i ka pas syt në kokë dhe ka pas syt në zemër. I ka pas drejtën në sy edhe në zemër, edhe ka shiqu me ato syt të drejtës edhe ka depërtu në për zemrat njeriut. Edhe ka qenë asi pejgamberi i cili me pak fjalë shumë çka na ka tregu. Ka marr shembuj të hatashëm edhe me disa fjalë na ka dhoni pasyrë komplete për me kuptu se çka do të thotë. Edhe në këtë shembull Muhammed s.a.s. për më na tregu se sa Allah e don pendimin, sa e don Allahu teuben, na merr një shembull duke marr njeriu, thot i cili e ka marr kalin e vet. Edhe në kal ka pas ushqimin edhe pijen e vet, edhe ka dalë në shkretir me udhtu. Edhe pas një udhtimi kuptohet është lodhur, ka pas nevojë për më fresku edhe për më pushu, e ka pa një pemë edhe është ndalë në hijen e pemës me pushu. Edhe ashtu e ka kaplu gjumi, kur është gju, nuk e ka pa kalin. I ka shku kali, po s'ka qenë problemit e kali, problemi ka qenë të ushqime dhe të pia, dhe ka dalë me kërku, po nuk e ka gjetë. Edhe i shgënjuer, i raskapitur, i pluhrosur, i mërzitur, është këthy në nënhijet e pëmës me prit vdekjen, se ka qenë në shkretir, s'ka pas qka të ngrënë edhe qka të pinë. Kështu i raskapitur e ka kaplu kotja, edhe pas një momenti kur zgjohet e shef kalin e vetë për para, edhe prej gzimit madhështor, prej ati gzimit lumëturis të madhe, gabon në fjallë dhe thot, ja rab, ente abdi, wane rabbuk, o zot ti robi im, unë jam zoti ytë. Edhe Allah ja falë këtë gabim, e thot Muhammed s.a.s. Vallahi, Allahu gjelleshanuhu, ma shumë gëzohet pendimit e robit vetë, se ky njeri cili është gëzuar këthimit të kalit gjësisht ushqimit edhe pjesë vetë. Pra vlezër mos në ngurojmë, të bojmë të ube, pendohemi me zemër të pasër tek Allahu. Sepse thamë e fitojmë edhe dashurin e Allahut. A ka diçka ma të qmuar edhe ma të vlefshëm se me fitu dashurin e Allahut. Ku e mësojmë këtë edhe prej Umerit radiallahu anë, i cili Umer ka qenë halifja e dytë, për cilin ka Muhammed s.a.s. ka thonë Umerul Faruk, i cili ka ditë me dalu të mirën prej të keqes, të dobishme prej dëmshmës, i cili thotë vallaj kur në jetën time nuk e kam dashur udhëheqësinë, s'kam dashur bajraktar llokun, s'kam dëshiru me majt flamurin, me përjashtim një herë, kur ka thonë Muhammed s.a.s. një natë, nesër kërt flamur do t'a kap, do t'a ketë në dorë, ai i cili e donë Allahun dhe të dërguarin i ti, dhe të cilin e donë Allah dhe dërguar i ti. Të gjithë besimtarët, sahabet, edhe Umeri mesin e tyre, kanë shpresu edhe kanë bërë dua natën, Allah, inshallah jam unë prej tyre. Jo se kam pas dëshirë me majtë flamurin, por nëse mu më takon ai flamur, vërtetohet dashuria Allahut. Vetëm të sigurom se Allah mu më donë edhe unë edu Allahun. Pra, ne e kem këtë mundësi, me arrit dashurinë Allahut edhe mëshirën Allahut, nëse bëjmë të ube të sinqertë edhe të pastër. Dobia katërt, gjësit këshila e katërt, prej të cilat fiton prej teubes, pendimit, është se teubeja bëhet shkak për hyrjen tënde o vëlla i nderuar në xhenet dhe shpëtimin tënd nga xhehenemi.
Allah thot në Kur'an, illa men tabe ve amene, wa amine salihan, fe ulaike edhullun el gjenne, wala judh lamun e shejë. Me përjashtim të atyre cilët pendohen dhe besojnë dhe bojnë vepra të mira, të tilët janë të cilët do të hyjë në gjennet dhe nuk do t'ju bëhet zullum pa drejtësi atyre asgjë. Atëherë, vallë, a nuk vlen që të sakrifikohemi për këto gjëra? A nuk vlen që të punojmë, që të investojmë për këtë dashuri të Allahut edhe për hyrje në gjennet? Këshilla e pestë, porosia e pestë, të cilët i përfitojmë nga pendimi është se pendimi vëlla i dashur bëhet shkak për shpëtim, për shtim të pasurisë, të pasardhësve, të bereqetit nga qielli. Allahu thot në Kur'an: Fekultu istagfiru rabbekum innehu kane gaffara, yursilu samae alejkum midrara, wa yumdidkum bi emwalin wa benine, wa yaj'al lekum jannatin wa yaj'al lekum enhara. Edhe ju thash atyre, kjo është fjala e Nuhit alayhis salam, pendohuni tek Allahu, kërkoni falje tek Allahu te Zoti juaj, me të vërtet ai është falës i madh. Ai do t'ju dërgoj juve, do t'ju lëshon nga qielli shi me bollëk. Ai do t'ju jep fëmijë, do t'ju shton pasurin juaj, do t'ju bën të keni kopshte dhe do t'ju bën të keni lumenj. Me çka të gjitha këto arrijen? Me pendim tek Allahu Azza wa Jalla dhe me kërkim falet për gabimet tona. Dobia ose këshilla e gjashtë është se pendimi është shkak për falje të mëkateve dhe shëndrimi i tyre në vepra të mira. Allahu thot në Kur'an: Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yadkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. O ju cilët keni besuar, pendohuni tek Allahu me një pendim të pastër dhe të qiltër, se është shpresë, ka ymyt që Zoti juaj t'ju falë gabimet juaja dhe t'ju fusë në gjenete, në gjenete cilat gjenete rjedhin lumejnë. Dhe në ajetin tjetër, Allahu thot, illa men tabe vë amen vë amilën saliha, fe ulajke ju beddilu Allahu se i atihim hasenat, vë kanë Allahu gafurë rrahima. Përveç atyre cilë pendohen, besojnë dhe bojnë veprat të mira, të tilëve, Allah ju shëndron veprat e këqia në veprat e mira. Me të vërtet, Allah është falës i madhë dhe mëshirues i madhë. Edhe për fund, na qka kemi mujtë, kemi arrit, me shkoqit, me nxirë këto këshila, këto porosi, nga pendimi është se pastrohet prej mëkateve ai cili pendohet. Resulullah sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot: En nedemu teube, pishmanlëku është pendim. Wa taibu min e dhemb, kemen la dhembele. Edhe penduesi prej gabimit, prej mëkatit, është sikur se mos me pas fare mëkat. Këtë hadith e transmeton Taberaniu, Albani e Ibn Sahih. Ka edhe shumë dobi edhe porosi tjera, të cilat mund të përfitojmë nga pendimi. Vetëm të cekum se Allahu me mëshirën e ti të pafundme, me dashurin e ti cilin e ka ndaj ati i cili bën gabim edhe pastaj pendohet, ta cekum edhe rasin ati personi i cili ka mbyt 100 vet edhe ka pyet se a ka pendim për mu, kur e kanë udhëzu te dietari i madh, ai vërtet ky ka qenë dietari i dytë, dietari i parë ka thonë, e kam pyet o ti dietar, ky njeri ka mbyt 99 vet edhe në jetën e tij kur nuk ka bërë vepër të mirë, a është e hapur dera e teubes? Ai ka thonë, ky derën e teubes e ka të mbyllur, këti mëkatet nuk i falen. E ka mbyt edhe këtë djetar, edhe e ka kompletu me 100. Kur ka shku të djetari tjetër, e ka mbyt atë, a i ka thonë, po, vetëm me një kusht pranohet pendimi ytë, që të largohesh prej vendbanimit të keq, prej njerëzve të këqin, të cilt i bojnë shirkë Allahut, të cilt nuk i besojnë Allahut, edhe të shpërngulesh në vend të mirë, me njerëz të mirë të cilt i bojnë ibadet Allahut, edhe ti të bësh ibadet Allahut me ata njerëz. Edhe Allah për hir të pendimit sinqert të ti, për hir të që e ka fal gabimin atina, Allah i ka ndryshu ligjet e veta fizike edhe i ka lëviz vendbanimet, ja ka largu vendbanimin e keq edhe ja ka afru vendbanimin e mirë. Pra, këtu shifet se mëshira Allahut është e pa fundme, dashuria e ti ndaj ati cili pendohet është i pa fundme.
Pse e kam zedh, i kam zedh këtu këshilla me teu për teube dhe për pendim, mu për sonte. Sepse, si që u cek edhe më par, për natën e kadrit, vlezër, nata e kadrit nuk kërkohet vetëm një natë. Për natë e kadrit, në të cilin natë, ka shumë dobi, ka shumë përfitime, ka shumë pasuri, mendoj pasuri shpirtrore, duhet të investoj ma tepër, duhet të veproj ma tepër, duhet të nxitojmë edhe të punoj ma tepër se vetëm në një natë. Për kërë shkak, nga mençuria dhe urtësia ti, Muhammed S.A.S. ka thonë, e kërkoni natën e kadrit në 10 netët e fundit, sepse ka thonë një tjetër hadith, Muhammed S.A.S. Inne sil'atullahi l'galje, inne sil'atullahi l'gjenne, me të vërtet, mali Allahot është ishtrend, mali Allahot është gjeneti, e për këtë këtë gjenet nuk fitohet vetëm e një natë vlezër, për këtë gjenet duhet të sakrifikohet ma tepër, të punohet ma tepër se një natë. Edhe 10 net nuk janë shumë. Me pak investim shumë fitojmë, kjo ndodhë vetëm në islam, kjo ndodhë vetëm tek mëshira Allahot subhanu e tala. Në fund do të ceku pra shkakum pse kam zgjedh të uben për sonte, sepse vlezër, si që thamë në fillim, na kanë mbet edhe pak momente të këti muaj të bekuar, të këti muaj të lavdruar edhe të këti muaj të magfiretit. Sepse në një hadith, Muhamedi sallallahu aleyhi sallem, zili ka qenë në mimber duke mbajt hudben, edhe kanë ndërprej hudben e vetë duke thonë triher amin, amin, amin. Kure kanë pyjtë sahabet, ja Resulallah, qka ishte ky amini ytë triher, edhe shkak për me ndërprej hudben, ju tregon, më zbriti Gjibrili, sahabet kanë qenë prezent, por se kanë pa Gjibrilin, Muhammed A.S. e ka pa Gjibrilin, më zbriti Gjibrili dhe më tha, o Muhammed, aj i cili, në prezent të ti përmendet emri ytë, edhe nuk bjen në salavat për mbi ty, qoft i malkuar, thuj amin, edhe ka thonë Muhammed A.S. amin, pra vlezër, kemi kujdes, kur të përmendet emri Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, duhet të bim salavat, për ndryshe e kem mallkimin e Gjibrilit edhe aminën e Muhammedit a.s. Amini i dytë thot, më tha Gjibrili, o Muhammed, aj tek i cili prindrit e ti të dytë ose një prind e përjetojnë pleqërin edhe nuk e fiton gjenetin, qoft i mallkuar, thuaj amin. Pse vlezër, jam e fitu gjenetin duke i respektu prind Jakur, ma letë se me fitu gjenetin duke respektu prind nukatit, rast shans ma të mirë, rast ma të mirë, ma të valitëshëm. E nëse nuk e fiton, e ki malkimin e Gjibrilit a.s. edhe aminin e Muhammed a.s. edhe aminin tret, qka neve në përket, edhe qka duhet me na stimulu edhe me na nëzitu, që me qenë të zgjuar krejt këto momente deri në fund të Ramazanit, duke bërë tëube dhe istikfar tek Allah azzawajel, por tëube të pastër, me zemër të pastër, me sinqeritet të plot. Ka thonë Gjibrili, o Muhammed, ai i cili hyn në Ramazan me mëkate me gjunahe, edhe del prej Ramazanit me mëkate të pa falura, qoft i mallkuar, thuj amin, edhe ka thonë Muhammed a.s. amin. Çka nën kuptojmë prej këti hadithi vlezër? Nuk guxon të mendon dikush, se nëse hyn në Ramazan me mëkate, e nëse më falin mirë, nëse nuk më falin prap mirë, jo nuk është prap mirë. E para, i ki ato mëkate, edhe dyta çka është shumë ma rezik, atyre mëkatëve ju shtohet edhe mallkimi Gjibrilit a.s. me laçes më madhështore, me laçes cila e ka pas 600 palë krah, me laçes cila kur e ka përshkruar Muhammed a.s. kur e ka pa në formë të reale, thot e kishte plotsu hapësirën prej tokës deri në qiell, me laçja më e dashur Allahut prej krejt me laçeve. Kjo me laçe neve na mallkon nëse kena hyrë në Ramazan, s'ka dyshim se kena hyrë, se jena gabimtar me mëkate. Por nëse dalim prap me mëkate, ta dim se e kemi mallkimin e kësaj melaçe madhështore. Hala çka është më rënd, atëherë e kem edhe pëlqimin, aminin e njeriut më të dashur të Allahut, Muhammedit alayhi salam. Gjibrili ka mallku, Muhammed alayhi salam ka thonë amin. Pra kemi kujdes vlezër, nëse nuk bojmë teube istikfar me zemër të pastër, nëse nuk kërkojmë falje prej Allahut me zemër të pastër, atëherë e kem mallkimin edhe aminë dy kresave më madhështore, kresë më madhështore prej melaçës dhe kresë më madhështore prej njerëzve, Muhammedit alayhis salam. E në vall, mallkimi ose doja këtyre dyve a kthehet mrapa? Jo, kurse si nuk kthehet mrapa. Atëherë themi kujdes, të shfrytëzojmë rastet
këto momentet fundit të këti muajit të bekuar, se nuk dit kush e përjeton Ramazanin tjetër, nuk dit a kemi me pas rast Ramazanin tjetër me kërku fali për e Allahot për me ne fali mëkatet. Për fundimisht për mos me vanu, për mos me zgjeru, sepse unë e sa me fol këtu në Shkup, e ndjej veten si në shtëpin time, jo se më dhëndër i Shkupit, jo se e du Shkupin për shkak se më dhëndër Shkupit, por jo më bë dhëndër i Shkupit sepse e kom desh Shkupin edhe për para. E ndjej të knaqër veten kur i shoh këto ftyrat të ndryshme, këto ftyrat cilat janë nur, këto ftyrat të besimtarve, edhe e falemdori Allahun që fali namaz, që lexojmë ajete bashku me këta vëllezër të dashur prej zemrës. Përfundimisht, e lus Allahun që gjithë ata besimtar musliman, të cilët kanë brenga, kanë gajle, kanë telashe, që Allahu t'ja uhi këto brenga dhe këto telashe. E lus Allahun që gjithë besimtar t'ju përforcoj, edhe lus Allahun të gjithë ata jo besimtar cilët i ngacmojnë edhe i maltretojnë muslimanët, që Allah t'ja u dridh tokën në këmbët e tyre, që Allahu këto dertë edhe gale t'ju qesë në shpinë të jo besimtarve. Pastaj e lus Allahun që gjithë ata besimtar të cilët janë të sëmur, Allah me i shëru. E lus Allahun fuqi plot të gjithë ata besimtar të cilët kanë borxhe, Allah me undimu me këtyj borxhet e tyre. E lus Allahun që të na ajfroj zemrat tana. E lus Allahun që të na bashkoj zemrat edhe trupat tanë të na shtoj dashurinë. Dhe përfundimisht e lus Allahun të na fal gjunat tona, të prindve ton, të afërmive ton, e gjithë muslimanëve që kanë gjallë, që kanë vdekur. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. E falemenderojmë hoxhën e respektuar dhe falënderit për këshillat se si duhet të fituar bereqeti kësaj nate. Atëherë, para se të shkojmë me ligjëruesin e radhës, sigurisht që dëshironi të ndëgjoni edhe një ilahi të radhës. Ilahia e radhës është ilahi rapsodike kënduar nga Adem Ramadani dhe Nazmi Sulejmani. I ftoj në skenë. آه يلي والله عندك الدنيا وفايدك يا شيخ يا نوكا آه يا فايدك يا شيخ يا نوكا سهابيت يا بورا إغرا آه سهابيت يا بورا إغرا فريجيل كوينا كنا مودا A brejgjith kujna kena me onda Si zengini si fukara A si zengini si fukara Tanë të zezna kena mera A tanë të zezna kena me hi Dhe për funi orve për mi A tonë tonë zezna kena me gji Jo me veti kërkan se ki A jo me veti kërkan se ki Non as baba mu të vazri A non as baba të ne vazri Kërka drita s'pune po me hi Jo, kërka drita s'pune po me shmu Vec zoti madhni drit me të që Vec zoti madhni drita i të qën E krejt dhorin a i të jeshën A që habiti o mone insan, shka janë se në shkret do t'i lan. A shka janë se në do t'i lan shkret, veç allogi e bot me rahmet amine. Dhe
ta merë fjallën ligjiruës i radhës, du të bëjmë edhe një lutje, ta shë Zoti, që gjitha këta lutje, Zoti sante ti pranon. Zoti ynë, kërkoj strehim të ti nga sprova dhe dënimi zjarit, nga sprova dhe dënimi varit, nga sherri i sprovës së pasuris dhe sherri i sprovës së varfëris. Zoti ynë, kërkoj strehim të ti nga sherri i sprovës së dëgjallit. Zoti ynë, laje zemrën time me ujë të borës dhe breshërit. Pastroje zemrën time prej mëkateve, ashtu sikur që ke pastruar rrobat e bardha prej ditësirave, dhe më largo prej mëkateve, ashtu sikur se ke larguar lindjen prej perëndimit. Zoti ynë, kërkoj strehim të ti nga përtacia, mëkati dhe borxhi. Atëherë ftoj këtu në foltore Hoxhën Enis Efendi Rama nga Mitrovica, që dhaj t'ju sjell disa këshilla në lidhje me këtë natë të madhe. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فلندريم ذل ندريم تونا يشوفن الله عز وجل بتم الله أعذروي بتم بر الله أجروي بتم أتي إدريتوهمي تكاي بندوهمي ذا بتم نتشبرسوي Paqja dhe shpëtimi Allahut Azza wa Jall qofshin mbi Muhammedin alayhi salatu wa salam, mbi të dërguarin e fundit, mbi njeriu të cilin Allahu Azza wa Jall dërgoi mëshirë për të gjitha botrat, mëshirë për besimtarët dhe jo besimtarët, mëshirë për njerëzit dhe të tjerët, mëshirë për të gjithë vullet e pejgamberve. Na mësoi rrugën drejt Allahut Azza wa Jall, na mësoi pendimin, na mësoi agjërimin, na mësoi afrimin tek Allahu Azza wa Jall. Dhe paqja dhe shpëtimi Allahut Azza wa Jall qofshin mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij, të cilët sakrifikuan çdo send për të na përcjellur këtë fe që të vijë deri tek ne. Dhe mbi të gjithë ata që besnikërisht me përgjegjësi dhe ndërgjegjësi të lartë e përcjellin këtë fe ashtu sikur se duhet tek gjeneratat e ardhshme. Ndiej kënaqësi të veçantë që ngjitem në mesin e juaj, duke lutur Allahun e Madh që këtë natë të bekuar, këtë natë të mirë të ndershme, të pranuar të kaj, të lartësuar dhe të madhruar të kallahu Azza wa Jall, të bëjnë natë të pranimit ton të kallahu Azza wa Jall. Ashtu si kurse Allahu e ka pranuar këtë natë të madhe dhe e ka pranuar që këtë ditë jetë e madhe të kaj, Zotin a bëf të pranuar dhe neve të kaj. Nuk është kjo qëndrimi im para juve për të ligjeruar, e asë për të përmendur në një ligjeratë të cila ka protokoll të caktuar, mirë po dëshiroj në pikat të shkurtëra, ashtu si kusë ata që ishin para meje përmendën disa çështje të rëndësishme, që kjo agjërim, kjo sakrific, kjo investim që e kemi bërë në këtë muaj, mos të shkon hoq, mos të jetë i kotë, mos të jetë i pashënuar, mos të jetë kjo agjërim, kjo investim i bërë në këtë muaj, mos të jetë shkel e shka, mos të jetë pandjenja, mos të jetë pambresa në jetën tonë në muaj të arshëm pas muaj të Ramazanit. Prandaj muaj Ramazanit, qëllimi i tij është që na forcon, na afron me Allahun Azza wa Jall. Prandaj në këtë muaj kemi investuar, në këtë muaj jemi munduar, jemi përpjekur, kemi agjëruar, në këtë muaj kemi lënë ushqimin dhe pijen, në këtë muaj e kemi lënë edhe veten pa gjumë, në këtë muaj e kemi lënë veten pa shumë kënaqësi, në këtë muaj kemi ardhur të ndëgjojmë fjalën e Allahut Azza wa Jall, në këtë muaj kemi investuar shumë. Prandaj le të jetë ky investim i jonë i vazhdueshëm, i avancuar në muaj të arshëm dhe të Allahut Azza wa Jall, mos të jetë muaj që e adhurojmë Ramazanin, për të jetë muaj që e dëshmojmë se adhurojmë Allahun. Prandaj, ai i cili ka adhuruar Ramazanin, ta din se Ramazani shkoj, ndërsa ai që e ka adhuruar Allahun, ta din se Allahu është i gjallë dhe nuk vdes, duhet vazhdimisht që të adhurohet. Ka shkuar një ditë një shok i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i njohur për të gjithë juve, Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, ka shkuar një ditë me vizituar shokun e ti, vllahun e ti, Hudhaifa ibn al-Yaman radiallahu anhu. Hudhaifa
ishte në momentet e vdekjes, ishte duke vdek, ky sahabi i shuar, ky sahabi i njohuri Muhammedit alayhi salatu wasalam. Ishte duke vdekur. Ishte në momentet e fundit. Prandaj Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu dëshiroj që ta shfrytëzon këtë rast. Edhe i tha e usini. I tha më këshila. Nga se dini se ai që është në momentin e fundit të vdekjes, ai që është në momentin e fundit të jetës e në prag të vdekjes, i ka këshillat më të pasrta, më të qiltra. Nga se nuk ka kurfar interesi më që të gënjen, ose të mashtron, ose ndonjë interes tjetër, mirë për atëra që i mbetet ajo është që ta bën ndonjë punë të mirë para se me vdekë. Për këtë arsye, këshillat atyre që janë në prag të vdekjes janë të nevojshme dhe të duhura për neve. I tha ky sahabi i njohur, ky shok i njohur, Hudhaifa radiallahu anhu, i tha Abdullah ibn Mesudit radiallahu anhu, i tha: "Ama wasalak al-yaqin?" A nuk të ka arrit bindja që po lip këshill? A je i bindur se je në rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? A je i bindur se Allahu ka kërkuar për te që të jesh rab i tij deri në vdekje? A je i bindur se duhesh të jesh rab vetëm i Allahut azza wa jall? A je i bindur se duhesh të jesh vetëm në rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? A je i bindur se duhesh të kthesh vetëm ka kibla, që Allahun të ndëgjosh, atë të respektosh? A je i bindur në tërë këtë edhe ti, vllai i dashur musliman edhe motër e nderuar? A jemi të bindur se ky muaj është muaj i muslimanit, muaj i pajtimit me Allahun azza wa jall, muaj ku ne dëshmojmë se me të vërtetë sakrifikojmë për Allahun azza wa jall, muaj ku ne dëshmojmë se dëshirojmë të pajtohemi me Allahun subhanahu wa taala, muaj ku ne e përtrim përsëri besën edhe në Allahut azza wa jall se jemi vetëm robët e tij, besën se e pasojmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. A kemi këtë bindje? A jemi në këtë bindje ne? Padyshim se çdo musliman thot po. Atëri tha Hudhaifa Abdullah ibn Mesudit radiallahu anhu: "Iyyaka wa at-talawun." Atëri ruaju e mos u ngjyras. Atëri ruaju mos u ngjyras këtë kthjellësi, këtë bukuri kaq të mirë me ngjyra të tjera. Me një fjalë, mos u shëmta. Mos u shëmta duke qenë rabi dikujt tjetër posa Allahut azza wa jall. Mos u shëmta duke pasuar dikën tjetër posa Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nga se ne për shkak të humbjes së imunitetit, për shkak të mëkateve të vazhdueshme, për shkak të ngjecive të vazhdueshme në rrugën e Allahut azza wa jall, shpesh herë mëkatet nuk na dhëmben. Shpesh herë kjo ngjyrosje nuk vrehet në veten tonë. Mirë po duhet ta dim se çdo mëkat është një ngjyrë e keqe në ty. Prandaj sikur të kishim mundësi që ta shohim veten të ngjyrosë kështu, do të iknim nga ky shëmtim. Para mendoni sikur se një njerëz i cili e ka lyer shtëpinë e tij bukur, e ka lyer shtëpinë e tij me ngjyrat e bukura, edhe vjen fëmiu i tij dhe lund me ngjyrat e tjera për këtë mur. Si do të duket ky mur atëherë? I shëmtuar. Mua ashtot, nëse pas Ramazanit vazhdon sikur se ka qenë para Ramazanit. Ngjyrosesh me ngjyra të ndryshme, e hum hijeshin e ngjyrosjes tënde në këtë muaj të bekuar. Je pastruar në këtë muaj nga të gjitha ngjyrat të ndryshme. Ke mbetur i ngjyrosur vetëm me ngjyrën e Allahut azza wa jall, vetëm me ngjyrën e fesë së tij, vetëm me ngjyrën e pasimit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj qëndro kështu, stabil, i përqendruar në rrugën e Allahut azza wa jall, i bindur se vetëm në pasimin e rrugës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam do të mbetesh atë ai i cili Allahu dëshiron për ty. Prandaj të mos ngjyrosemi. Porosia është të mos ngjyrosemi, të mbetemi me një ngjyrë, sibghat Allah, wa man ahsanu min Allahi sibgha, vetëm ngjyra e Allahut, e kush është ai cili të ngjyros ty më mirë se Allahu azza wa jall? Mos pranon ngjyra tjera, falsa, të cilat të shëmtojnë, të prishin imazhin tënd, e prishin pamjen tënde. Qëndra i ngjyrosur me devotshmëri, i ngjyrosur me pendim, i ngjyrosur me kthim ka Allahu azza wa jall, i ngjyrosur me nënshtrim, me pasim të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye e përfundoj edhe këtë me një fjalë të Abdullah ibn Mesudit, gjithashtu këtij sahabiu të shuar, të njohur, i cili kur vinte kjo kohë e Ramazanit, kur vinte kjo kohë e përfundimit të muajit të Ramazanit, u thashte shokëve të tij këtë fjalë. Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu në fund të Ramazanit u drejtohej shokëve të tij me këtë fjalë: "Men ir-rabihu fanuhanni wa men il-khasiru fanu'azzi." Thot Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, kush është ai që ka fituar e t'ja bëna për hajr fitoren? Nga se gara po përfundon, gara e hyrës në xhennet,
garja e falës e mëkateve, gara e pendimit, gara e pajtimit me Allahun Azogjel, gara e arritës e shkallëve të larta në gjennet, është duke përfunduar, kush ka fituar në këtë garë e tja bojnë për hajrë. Nësa kush e laj që ka humbur e të angushlojmë, e t'i thojmë Zotit të lashtë nësh, inshallah Zotit të mundëson Ramazanat të tjerë e që të përmirësohesh dhe të mbushesh mend. Prandaj, në fund të këti drejtimi para jush, e lusë Allahun e madh me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, e lusë Allahun e madh me çdo sen që aje pranan, tek aje e ti, e lusë Allahun e madh që me e bën për hajrë inshallah, në këtë natë të bekuar, me e bën për hajrë se na i ka falet më katët. Allahu na mundsof që inshallah të na bën për hajër në këtë natë të madhruar, në këtë natë madhësore, se është pajtuar Allahu xhalla wala me ne. Na mundsof Zoti që ta ndjekim rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ai që kështu ka fituar, për hajër i qoftë fitoria. Ai që ndryshe ka kuptuar, Zoti e lash shnosh. Allahu ju shpërbleft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E falenderojmë hoxhën e nderuar. Dhe këtu deshtim që t'i falemndrojmë misafirët nga Kosova, sa mund dhe mundime kanë pasur për të ardhur sonte këtu. Inshallah Zoti u lehtësoft rrugën për në Xhennetul Firdaus. Atëherë deshta që këtu në Foltore të thras edhe misafirin tjetër nga Kosova, Ferki Shalën, të cilin besoj se njihni gjithë, ish antarin dhe dhëtësin e grupit muzikor TNT. Ai nuk do të na thot për muzikën, por do të na thot për mënyrën e tij se si është udhëzuar në rrugën e Allahut. E ftoj këtu në skenë. Lazer Emeter. Esselamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Kuptova edhe njëherë edhe u binda që unë jam për një meni antarin i familjes të madhe. E ajo familja ime është ju këtu në salë jeni, ata që meten jashtë. Për fatë keqë edhe e lusë Allahën që tjetër herë kër tu bohemi është në shtani stadion e bohëm me 100.000. 100 milion pak se jemi 1 miliard dhe 700 milion, po Allah i deshte kështu të sonte edhe ne të kryhet me tonat mira. Ju faleminderit, Allah ju shpërbleft për ardhjen juaj, për qitë vëmendje sinqert. Mund t'ju them me qindra koncerte ku mbo me atë grupin tem ish, por këtë sinqeritet dhe këtë urëci nuk këmë gjithë. Në barë botën këtu kalu, edhe e falemendroj Allahën Gjeleshano që me mundësoj që jem sot një pjesë e këti të ubimit. E falemendrojnë edhe organizatorin e këtë të ubimit vetar që me mundësoj që t'ju tregoj bile disa fjalë si u bo Ferki Shala musliman i vërtetë. Shkurtimisht, isha një natë të shpia vetën, edhe mja nisën do mbrengat më musil, dhe iso menon fërkia mërë nuk shtot. Friga, friga, e bojsha vetës tuta hak, edhe për një me duel hak, se me një smundje dvogël më kapi dolga që ka përbohet me mu, se 30 vjet i gjujta kot, që shmelion familjen, që ka bon familja për min, mas 2 muj, Allah i deshti që e lash, s'kom që pas mi përmen ato sene, po donat këqia që i përdorësha, i lash, edhe Allah i deshti me 4 janar 2005, që mërë në dorë literatura islame, që mërë dhe në veshë se ke sabahi e zani i sabahet. E disha që jë musliman që e kam emrin Ferki, emrin musliman, por asë gjë më tjetër. Disha që duhet më lutë Allahet, pos disha që Allahi i pranon
lutjet vetëm ati që i bjen në sejde. Andaj, tjetër spota po i mora normal librat që uzojnë, se cilin edhe ata trit, edhe mu me 40 fiu vjet, është nështë e marri, po kur së është vonë, janë isë ashtët me mësu dosene, e sot jom aj që jom një robi thjeshti Allahu Gjellishanu, edhe e falimdore Allahet që ma dha më ka qaros të jem një antar i umetit pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Aq zdo shtë me u lut, po për një me kam nevojit ju spegoj që jeta cilën e kom pas nuk është jetë, po në e thirë shashtut, e rejsha vetën nga një shtari thjeshtë kam qenë, sot që jam, sot jam musliman i vërtet. Elhamdulillah. Takbir! Allah! Takbir! Allah! Takbir! Allah! E tash një ilahi, cilin ende nuk e kum përvenduar, po beso që i pëlqen. O, sa shumë i lumtur jam me këtë din, me këtë islam. Të falenderoj, o Allah, që më bëre musliman. Të falenderoj, o Allah, që më bëre musliman. Je i vetmi perëndi, e krijove këtë gjithësi. Je i vetmi që adhurohet me namaz robit afrohet. Je i vetmi që adhurohet me namaz robit afrohet. Je i pastër dhe batmeta, fjalët e tua janë të vërteta. I madhrishëm je Zoti im, vetëm ty të bëjmë adhurim. I madhrishëm je Zoti im, vetëm ty të bëjmë adhurim. Jesu nduesin gjithësis, je dhuruesin mirësis, kush kërkon Zot përveç teje, del nga rruga e kësaj feje. Kush kërkon Zot përveç teje, del nga rruga e kësaj feje. Kush prej teje ndihmë kërkon, për asgjë s'do t'jetë pishman. Të falenderojmë, o Allah, që na bëre musliman. Të falenderoj, o Allah, që na bëre musliman. Thank you.
E falemendrojmë dhe padeshim se udhëzimi është shpëtim. Kësa ilahie të bukur do t'ja bashkëngjesim edhe një lutje që thotë kështu: Allahu im, ti je Zoti im, s'ka Zot tjetër përveç teje. Ti më ke krijuar e unë jam robi yt. Do t'jam besnik ndaj marveshjes dhe premtimit tënd sa të mundem. Jam i njohës ndaj dhuntive tuaja, ndaj meje dhe i pranoj gabimet e mia. Më falë se s'ka kush që i falë mëkatet përveç teje, dhe kërkoj strehim të ti prej të keqes që i kam bërë. Në vazhdim dhe thras këtu në foltore Hoç Bekir Efendi Halimin, që dhajt në japë ca këshilla për këtë natë të madhe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ne falendrojmë, atë e madhrojmë për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja dhe bekimi qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Njeriu i cili ne solli udhëzimin dhe shpëtimin, njeriu i cili ne solli lumturinë. Lumturinë që shumë kush e kërkon dhe për to është gati miliona të dhuron. Paqja dhe bekimi qofshin mbi familjet i të pastër të ndershme, me shokët e tij fisnik dhe sinqert, dhe me gjithë ata që sinqerisht ecin rrugës së tyre deri në ditën e Kiametit. Të nderuar të pranishëm, prania juaj në këtë mexhilis, në këtë tubim, në këtë manifestim e ka zbukuruar dhe ka bën madhështor këtë takim tonin. Ka dëshmuar se ky muaj i Ramazanit kalon mbresa në shpirtat ton, kalon gjurmë në imanin ton. Jemi duke dalë nga ky muaj i bekuar, të pajisur me vlera, të pajisur me vepra të mira, të pajisur me ndjenja dhe emocione fetare, të cilat do të na ndihmojnë që të kalojmë edhe muajt e ardhshëm të këtij viti që kanë mbetur. O Allah, gabimet tona janë shumë të mëdha, e rahmeti jot është edhe më i madh. O Allah, nevoja jonë për ty është shumë e madhe, e begatit e tuja janë edhe më të mëdha. O Allah, varfria jonë për ty është shumë e madhe, e pasuria jote s'ka fund. O Allah, ne bëjmë adhurime, por e dim se në to ka mangësira, mire po ti ne i pranon me mëshirën tënde. O Allah, ne jemi të dobët dhe kemi nevojë për ndihmën dhe për krahjen tënde. O Allah, ne jemi të varfër dhe kemi nevojë për pasurinë tënde. O Allah, në ty të lutemi e ti na i pranon lutjet tona. O Allah, prej te e kërkojmë ndihmë, na ndihmo. O Allah, prej te e kërkojmë strehim, na streho. O Allah, prej te e kërkojmë udhëzim, na udhëzo. O Allah, prej te e kërkojmë shpëtim, na shpëto. O Allah, na bën të falur, na bën të mëshiruar, na bën të shiruar nga xhehenemi, të pranuar të ti në këtë fund të këti muaj të bekuar të Ramazanit. Nata e kadrit, nata e bereqeteve, nata e begative, nata e mirësive, nata e dhuratave, nata e shpërblimeve, nata e fitoreve të besimtarve, nata e regjistrimit në regjistrin e të devotshmive, o Zot Makesh, apo në regjistrin e mëkatarve. Kjo nat shumë e madhe për të cilën Allahu Gjelleshanu e zbiti tër një surën në Kur'an, ku tha: inna enzelnahu fi lejletil qadr, wa ma adrake ma lejletul qadr. Ne kemi shpall këtë Kur'an në natën e kadrit. A e dini se qka është nata e kadrit? Nata e kadrit është me madhe të Allahu se njimi muaj. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: në muajin e Ramazanit është një natë. Në muajin e Ramazanit është një natë. Ai që nuk arrin të fiton rahmetin e Allahut në këtë natë, pa rahmet qoftë ai njeri.
qoftë i privuar nga mëshira dhe rahmeti Allahut. O Allah, mos na privon nga rahmeti jot në këtë natë të bekuar të Ramazanit. O Allah, na bën prej të shpëtuarve, prej të lumturve, prej të mirëve, për njerëzve human, njerëzve solidar, njerëzve bamirës, njerëzve të dorës e hejrit dhe punës e mirë. Të nderuar, për të folë për natën e kadrit ka shumë, po dijeni se Allahu Gjelleshanu, i cili e shën bereqetin dhe begatin, në ka bërë nga umeti i bekuar, në ka dhanë pejgamberin e bekuar, në ka dhanë muajin e bekuar, dhe në ka dhanë natën e bekuar, në bëftë të bekuar në dynja dhe në ahiret. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, më një hadith shumë të madhë, i thret besimtartë, të gjithë besimtarë që kanë thonë La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, të gjithë ata padalin i thret dhe u thot: Jabne Adem, inneke ma dëauteni wa rëgjauteni, gafertu leke ala ma kane alejke vola u bali. O njeri, gjithëherë që më lutesh, gjithëherë që më shpreson, ti fali gjunat sa do që janë ato. Çka, lutë Allahun, shpresoje ata, ti falë gjunat sa do që janë ato, dhe Allahu nuk brengoset dhe nuk mërzitet për këtë falet e gjunahave. Ja, ibne Adem, o biri Ademit, le u balagat dhunubu ke ananës sema, me kanë se arin gjunat tona kupën e qilit, shumë të mdhaja që arin kupën e qilit, thumë me staghëfërë të një gëfërë të leke vëla u bali, e pastaj ti, i përullur, i thyër para Zotit, me frikë dhe respekt ndaj Zotit, thu, o Allah, gjunahat mi falë, ti falë Allahu dhe nuk mërzitet as pak, o biri Ademit, لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. او نيري مكان që vjen te un me gjuna e saruzullit toksor, mirë po një sen nuk e bën, të uhidin, monoteizmin, besimin në Allahun një e mbron, dhe Allahut shirk nuk i bën, ti fali gjuna dhe nuk mërzite mas pak. Të nderuar të pranishëm, Allahu e ka hap derën e mëshirës, e ka hap derën e faljes, e ka hap derën e pendimit. Parashtrohet pyetja, a i kemi përvjelur krahët, a jemi bërë gati me hyjë në derën e rahmetit të Allahut, a jemi bërë gati me fitue gaf makfiretin dhe falin e Allahut, a imi pendu sinqerisht të Allahu që të pranohet pendimi jonë dhe të në lahën gjunat. Të nderuar, jemi në muajnë Ramazanit fisnik, kemi akhlakin fisnik, kemi pengamerin fisnik, kemi Gjibrilin fisnik, dhe kemi Allahun fisnik. Jemi umeti fisnikris, o Allah, na fisnikro shpirtin ton, na i pastro shpirtin ton, na i pastro mendjet tona, na i pastro planet tona, në mbrojnë prej kurtheve të ndryshme që thurin njerëzit ditën dhe natën, sepse kurthet e njerëzve për balë fuqisa Allahut janë asë një gjë. E lusim Allahun e madhë të plët fuqishmin dhe plët mëshirshmin që kabul veprat e mirat në i bën. Allahun e lutim që në këtë natë madhe duat në i pranon, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na kishte mësuar duke thonë: Inneke afuvun kerimun të hibbu l'afe fa'fu anna. O Zot, ti që je fisnik dhe bujar, edhe në faljen, në i falë gjunahet tona. O Allah, ingrisim duart e respektit dhe madhërimin dhe teje, në i falë gjunahet tona në këtë natë bekuar. Të ndihmosh besimtarve kudo që janë, dhe të në bësh për atyreve që frigën dhe teje e kanë. Zoti ju shpërblet, vesselamu alaikum wa rahmetullah. Zoti ju shpërblet, hoxhën. Pa dyshim se durimi dhe sabri është pjesë i iman. Atëherë në vazhdim, pikrisht,
Të të ndëgjoni në ilahi nga Ismail Aslani, duro nën loke. Me armë në dorë, një mitë rështuar, në emër të Allahut, janë nisë për të luftuar. Me armë në dorë, një mitë rështuar, në emër të Allahut, janë nisë për të luftuar. Duro në loke duro, se shahidët jo nuk desin, ata janë të gjallë, janë të gjallë, dhe në gjennet po na presin. Duro në loke duro, se shahidët jo nuk desin, ata janë të gjallë, janë të gjallë, dhe në gjennet po na presin. Pushka në dorë, sa hije i ka, lufto për vendin tën, lufto për Allah. Pushka në dorë, sa hije i ka, lufto për vendin tën, lufto për Allah. Duro në loke duro, se shahidët jo nuk desin, ata janë të gjallë, janë të gjallë, dhe në gjennet po na presin. Duro në loke duro, se shahidët jo nuk desin, ata janë të gjallë, janë të gjallë, dhe në gjennet po na presin. Kudo ty me flak, kokën nga ta kthesh, fëmijët desin nga udhia, e armiku po qesh. Kudo ty me flak, kokën nga ta kthesh, fëmijët desin nga udhia, e armiku po qesh. Duro në loke duro, se shahidët jo nuk desin, ata janë të gjallë, janë të gjallë, dhe në gjennet po na presin. Duro në loke duro, se shahidët jo nuk desin, ata janë të gjallë, janë të gjallë, dhe në gjennet po na presin. Thot në lokja bol durova, me zemër të plakosur, mjaftun durova, jem të mi të varosur. Thot në lokja bol durova, me zemër të plakosur, mjaftun durova, jem të mi të varosur. Duro në loke duro, se shahidët jo nuk desin, ata janë të gjallë, janë të gjallë, dhe në gjennet po na presin. Duro në loke duro, se shahidët jo nuk desin, ata janë të gjallë, janë të gjallë, dhe në gjennet po na presin. Atëherë, nuk ka dyshim se ato që vdesin në rrugën e Allahut do të ngjallen atje ku nuk vdiset kur më. Dhe me qenë se këtë program fetar e filluam me këndim të Kuranit, do ta përfundojmë edhe me këndim të Kuranit, me qenë se këtu e kemi prezent Hafiz Xhemail Nuhiu, ai me zërin e tij të mrekullueshëm, do të na citon ca ajete kuranore. Urma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. والكتاب المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. لو صدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن.
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور هو الله الخالق يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. E falenderojmë hafëzin me qenë se gjdo fillim ka edhe mbarimin. Këtu të dashur vlezër dhe motra, ne do të përfundojmë me këtë manifestim qëndror, duke shpresuar se sa do pak këtë manifestim ka ndikuar në shpirtin tuaj. Muezini trete za Hej mu barek Ramazan Mirë se vjeno Ramazan Zim për musliman E kini na qume vler Orsa njimi muaj tjer Lëmë qëtë pritë mu i mal Hej mu barek Ramazan Mirë se vjeno Ramazan Mu barek Ramazan Lëmë qëtë pritë mu i mal Hej mu barek Ramazan Mirë se vjeno Ramazan, Mubarek Ramazan. Shumë rëzite me piklohem, Lëtët rjedhin tash largohesh, Në je pjeto zotima, Derin mot për Ramazan, Derin mot për Ramazan Mubarek Ramazan Na jep jeto zotima Derin mot për Ramazan Derin mot për Ramazan Mubarek Ramazan